Ndërkohë të ndaluarit dalin sot për masën para prake, për rishkimin e masës të tyre, pra në gjukatën kundër krimit dhe korupcionit, por për më shumë detaje kam kolegun Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Ka nisur seanca apo kur pritet të nisë? Përshëndetje Esmeralda, prej orës 9:30 në gjykatën e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka nisur seanca gjyqësore mbi vlerësimin e masave të sigurisë për 10 persona të arrestuar si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal të cilët akuzohen nga SPAK se kanë trafikuar sasi të konsiderueshme kokainë nga vendet e Amerikës Latine në drejtim të Shqipërisë. Kërkesa për caktimin e masave të sigurisë, 10 masa sigurie arrest në burg, është bërë nga prokurori çështje i cili ka udhëzuar dhe hetimet Adnan Xholi, ndërkohë që gjyqtarja e cila do të vlerësoj kërkesën e SPAK është gjyqtarja Irena Gjoka. Kështu prokuroria e posaçme kërkon caktimin e masës së sigurisë arrest në burg për Geris Fezullaun, 42 vjeç banues në Tiranë, Klajt Birçin, 40 vjeç banues në Tiranë, Aldi Zonjën, 37 vjeç banues në Tiranë, Artion Çaushllarin, 37 vjeç po ashtu banues në kryeqytet, të cilët bashkë me shtetasin Endi Sedini, 25 vjeç banues në Kruj, dyshohet që janë në rolin e organizatorëve, financuesve dhe koordinatorëve të aktivitetit kriminal të trafikut të kokainës nga vendet e Amerikës Latine në Shqipëri, po ashtu kërkesën për caktimin e masës së sigurisë arrest me burg për Ismail Abdurrahmanin, 51 vjeç, banues në Shkodër, Baki Huçin, 57 vjeç, banues në Durrës, si dhe për tre shtetasit latin, një kolumbian dhe dy shtetas nga Venezuela, të cilët dyshohet që kanë bëritur në Shqipëri për të kryer misionin e ekstraktimit të kokainës nga lënda e parë ku ajo ishte fshehur, sa i takon lëkurës baktive, lëkurë e kriposur kjo e cila si pas informacioneve është nisur në dy ngarkesa, në muajnë shtator dhe në muajnë nëntor nga Brazili, por dhe nga Republika Dominikane. Po ashtu, SPA kërkon caktimin e masës së sigurisë, arrest me burg për shtetasin kolumbian. Hiwen Ledezma Navares, 21 vjeç, dhe po ashtu dhe për dy shtetasit venezeluan, Jose Ramon Zakarias Vasquez, 35 vjeç, dhe Samuel Alfonso Moreno Sarano, 22 vjeç, të cilët dyshohet se janë ekspert kimist, pikërisht të ekstraktimit dhe nxjerrjes së lëndës narkotike kokainë nga lëkurat e kafshëve të kriposura, të cilët me anë të kontenierëve kanë bëritur nga kontinenti latin drejt Shqipërisë, atje ku kanë kaluar dhe procedurat e çdo ganimit është identifikuar nga ana e prokurorisë posaçme dhe kompania në fakt e cila ka bërë porosin sa i takon importimit të sasive të konsiderueshme të lëkurës së kafshëve, të cilët përpunohen pas dhe përdoren në disa aktivitetet të tjera, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që kjo është një form e cila nuk është hera parë që ndodhë Shqipëri, ka ndodhur dhe në vitin 2014 në ato që njëhet si laboratori i Zibrakës, ku në atë kohë fakt autoritetet shqiptare u informuan nga autoritetet gjermane, ka qenë po e njëjta mënyrë e operimit sa i takon trafikimit të kokainës, pra edhe në atë rast kokaina fshije në lëkurat e kafshëve që importoheshin në Shqipëri, më pas në laboratorin e ngritur në Zibrak ajo ekstraktoi dhe nxirej. SPAK dyshon që pikërisht në këtë sasi të konsiderueshme lëkurë baktisht të kriposur e cila është sekuestruar aktualisht, dyshohet se fshihen qindra kilogram kokain, por për këtë do të jetë një moment i dytë dhe se si do të kryet fakt ekstraktimi i kësaj lëndën narkotike nga sasia apo lënda e parë e sekuestruar. Lëkura e kafshëve në kontenier në fakt në gjithë se janë shkryer të gjitha procedurat standarde sa i takon maldrave që importohen nga Amerika Latine, pasi tashmë ato cilësohen si ngarkesa me risk dhe kanë një vëmendje të shtuar sa i takon kontrollit auto portual, por dhe agjensive të tjera lizbatuese kanë kaluar, po themi, pa asnjë problem procedurat e skanimit, pasi është pamundur të identifikohet, po themi, në këtë lloj mënyre fshehja e kokainës e integruar pikërisht pra në lëkurën e kafshëve. Nga ana tjetër mbetet për të parë se kush janë provat që prokuroria e posaçme ka mbështetur kërkesën e dërguar në gjykatë për caktimin e masave të sigurisë, sa i takon provave materiale që janë sekuestruar duke nisur nga 6 kg kokainë, më shumë se
70 kg lëndë e cila dyshohet të jetë përzierës, pasi nga ana tjetër kemi parasysh që kokaina e cila trafikohet në fakt nga Amerika Latine, kjo e vërtetuar edhe nga rastet e tjera të ngjashme në të kaluarën ku është vërtetuar